Roberta Liaj, teksa ka komentuar lojën e Krisit dhe pëlqimit që ka patur ai për vajzat brenda, teksa kujtojmë se Deja është shprehur që ndjen tension seksual sa herë afrohet me Krisin, Roberta ka konsideruar atë si vajzë të denjë për djalin e tij. Shkojnë të dy sepse janë njerëz të qetë, janë njerëz që merren vesh me njëri tjetrin, tha Roberta i reafiruar Dejas dhe Krisit. Kujtojmë se Krisi para se të futi në shtëpi kishte lënë një lidhje pezull, ndërkohë që aty brenda pati një pëlqim për Casey-n e tashmë duket se është kthyer nga Deja.